Sidomos mjaftonte fakti që qëndroi në fushi dënimi dhe nga UEFA për mos pjesëmarrje në Kupat e Evropës, Skënderbeu duhet të bënte llogarit këtë periudhë dhe me një dënim të FIFA-s që ishte të drejtën për të qenë aktiv këtë sezon në merkaton e hyrje. Drejtuesit e klubit korçar kanë mundur që të shfuqizojnë këtë dënim të FIFA-s me qeverinë e futbollit botëror që i ka dhënë dritën jeshile të afroj lojtar. Prej kohësh në Korçë ishin afruar shumë lojtar, ndërsa tashmë Skënderbeu ka fat deri sot në mbrëmje për t'i federuar. Trajneri Julian Ahmataj mund të marrë frymëlirisht pasi do të ketë në dispozicion një grup të mirë për të konkuruar në këtë edicion të Superligës.